Përshëndetje Leonida, 610 fidan cannabis sativa, pra së pari vjojnë operacionet e policisë shtetit, ne her pasere kemi për cilë drejt për drejt në ABC News operacione edhe për zonën e Krujës dhe ato të fush Krujës. Ndërko janë dy sera me cannabis, janë shpalur vetëm në kërkim, nuk janë kapurende nga ana e policisë babe birë? Në fakt është një operacion i cili është zhvilluar pas ditën e djeshme në njësinë administrative të Tumanës, në konkretisht në fshatin Shkoze Bardh, në dy sera ku policia kishte sikuar informacione të detajuara se babe birë të moshës 66 dhe 38 vjeçare të identifikuar si shtetasit Elez dhe Dashamir Rexhepi ishin duke ushtruar aktivitetin e paligjshëm të kultivimit të bimbe narkotike. Policia kishte të dhëna se në serat të cilat ata dispononin që ndodheshin pranë banesës së tyre, ishte duke u kultivuar bimbe narkotike. Me këtë qëllim, organizuan pasdites e djeshme në orët e vona të pasdites së djeshme edhe operacionin për goditjen e kësaj veprimtarie kriminale. Mirpo, me të mbritur konkretisht në fshatin Shkoze Bardh, gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e tyre, dy personat të cilët ishin identifikuar si Elez dhe Dashamir Rexhepi, babe birë, nuk rezultuan që të ndodheshin në ato momente në shtëpi. Si duket, ka patur informacione se policia në ato momente do mësydhe në banesën e tyre, prandaj dhe kishin marrë të gjitha masat për të larguar. Por, për të fshehur provat, ka qenë e pamundur pasi ishte një sasi shumë e madhe e lëndës narkotike, e cila duhet të ishte zhvendosur nga sera, por ata ka patur të pamundur pasi dhe operacioni i policisë ka qenë i befasishëm dhe gjatë kontroli, policia arriti që të zbulonte që në serat ndodheshin tër bimët e kultivuara rreth 610 kubik me bimë të kanabis sativa pra. Ato një pjesë e mirë e tyre janë sekuestruar në cilësin e provës materiale, ndërsa pjesa tjetër, pjesa me madhe, duhet thënë, u dogjën për të dokumentuar më pas dhe për të jakatuar. Janë azjesuar pra, nga në autoriteteve. Po, dhe pjesat tjetër, informacionet e tjera, i kaluan më pas prokurorisë rreth gjyqësor të Krujës për këtë veprimtari kriminale. Tashmë policia e Krujës në bashkëpunim me drejtorinë e policisë së Durrësit, pasi varet drejt për së drejt nga drejtoria e policisë së Durrësit, janë bënë në ndjekje të dy personave tashmë të shpallur në kërkim. Babe birë. Po, babe birë të moshës 66. dhe 38 vjeçare, ndërkohë që është proceduar penalisht dhe kryeplaku i fshatit shtetasi me iniciale RM, i cili akuzohet për shpërdorim të tyre pasi nuk ka raportuar tek instancat kompetente për aktivitetin e paligjshëm që kishin ndërmarrë familja Rexhepi. Ka qenë në dieni pra, sipas policisë kryeplaku i fshatit ka qenë në dieni për këtë aktivitet kriminal. Dhe nuk ka raportuar. Ndërkohë që është një, ju e thate pak më parë në hyrje të bisedës tonë, në hyrje të të lidhje, që është një operacion që tashmë vazhdon, ne që në lidhje në parë, para disa muaj është bashkë kemi që në këtë lidhje dhe kemi thënë që policia i ka dhënë shumë prioritet goditjes së kultivimit të bimbe narkotike dhe kryesisht asaj të zonës së Krujës, e cila është një zonë me pikë kuqe, një zonë problematike përsa i përket kultivimit të bimbe narkotike, sidomos për gjatë viteve të fundit. Policia për hirtës e vërtetës ka bërë një punë shumë të mirë përsa i përket goditjes të këti aktiviteti kriminal, disa sera, disa bunkere, disa shtëpi të praktisua janë goditur nga policia pasi atje kultivojshin bimë narkotike. Një pjesë e mirë e personave të cilët mereshin me këtë aktivitet të paligjshëm janë vënë në pranga, dërsa pjesa tjetër janë shpallur në kërkim dhe po punohet për arrestimin e tyre. Po zona ku është gjetur një ditë më parë, ku janë gjetur pra këto sera, Leonida, në çfarë distance është nga këto zona të tjera, të Krujës edhe të fush Krujës? Shtrien, po thuaj se në të njëjti, jo se është ndo një vëndi madhë dhe mund të kënë distancët ndaj, po them, gjithsesi janë zona që janë të pabanuara, largë syrit të njerëzve, largë syrit të qytetarve, fshatarve të asaj zone atyë? Jo, është një pyetje shumë interesante kjo, duke marrë parasysh edhe fenomenin se si funksionon
fenomeni cu timit de bimbe narkotike. Më herët jemi mësuar që bimbe narkotike të kultivohen në për vëndet të thella, si që ishe dhe vëndi ku pak dit më parë ne ishim në vëndin gjarjes të kë dy tunelet e kos... Po, në dy tunelet e ushtris, të braktisur, po. Kjesa shetër ka qenë për shpatat e maleve në për zona shumë thella. Ndërsa rasti i fundit, rasti për të cilin e po flasim, është në një zonë shumë të populluar, është një zonë fushore, në zonën e njësisë administrative të Tumanës, është një zonë fushore, por edhe këta personat të cilin... Në dritë të djelit, të themi. Në dritë të djelit, prandaj dhe janë në këtë rall, ndryshe, sepse nuk ka shumë shpitë praktikë, pasi është një zonë shumë e populluar, është gjetur një mënyrë për të kultivuar këto bimë narkotike në përmjet serave ku edhe bilen dhe perime, pasi është edhe stina e tillë.